E kam dëgjuar ju përsërisni me këmbgulje që ne e taksokemi punën më shumë se kapitalit dhe se ne pas kemi taksimin e punës më të lartë në rajon. E kundërta është e vërtet dhe përsëri kjo është çështje shifrash, nuk është çështje opinionesh. Puna në Shqipëri taksohet më pak se në gjithë rajonin dhe shkon në maksimumi 5.5%. 5.5%. Në maksimum. Ashtu si kundër, Shqipëria ka pa diskutim taksat më të ulta në rajon. Nuk diskutohet, ky është fakt. Nuk ka në rajon biznes vogël me zero taks. Nuk ka në rajon biznes vogël me zero TVSH. Nuk ka në rajon taks zero për pagat deri në 400.000 lekë të vjetra në këtë rast që t'jemi sakt dhe së shpejti, brënda pak ditësh, ne do të sjeli propozimin për ta zeruar deri në 500.000 lek. Do të shkojmë për te angazhimin që kemi marrë për ta përgjusmuar.